Ishkri bashkiak i Kuksit Safet Gjici u la në burë nga gjykata e posaçme, ndërsa masa e arrestit në shtëpi u konfirmua dhe për Alma Kaçin. Këto janë momentet kur në gjykatë Borinë e shoqëruar nga policia 40 vjeçare që shfaqi së bashku me Gjicin në videoskandalin e publikuar pak ditë më parë. Kaçi tenton të shmang kamerat, teksa për të mos identifikuar, në kokë mban një kapele, ndërsa në fytyrë her pasere vendos një çantë dore. Ndonë se ardhe atyre në gjykat kryen në momente dhe hyre të ndryshme, në salën e gjyqit, ishkrye bashkiaku Gjici dhe Alma Kaçi vendosen fare pra njëri tjetrit, si që mund të shini në këto foto. Seancat e tyre zgjati për më shumë se 60 minuta, teksa në fund, tokzat e zeza të gjykatës së posaçme konfirmuan masat e caktuara në mungesë. Pas përfundimit, avokati Alma Kaçit, Natasha Velia, tha se në seancë kërkoi një masë më të butë për klienten e saj, pasi ajo ka një fëmijë të mitur dhe kujdeset për nënën e sëmurë. Ti jepet një detyrë paraqitje duke qenë se është prind fëmije, një fëmijë 12 vjeçar, dhe është e vetmja dhe ka një nënë të sëmurë në shtëpi. Plus që është e vetmja person që sjell të ardhurat në shtëpi dhe për ekzilin, por gjykata nuk e pranoi, do vazhdojnë në hetimin gjatë gjithë kohës në me arrestin në shtëpi. Hetimet për Safet Gjicin dhe Alma Kaçin nisën disa ditë më parë pas publikimit në rrjetet sociale të një videoje me përmbajtje erotike, ku ishkrye bashkiaku kryente marrëdhënie intime me 40 vjeçaren. Pas aktit seksual, ata diskutojnë në zyrë për një projekt që do të financojnë nga bashkia për izolimin e qenëve ndacak në Kukës. Më njëherë më pas, Gjici thërret në zyrën kryetaren e bashkisë që do të merre me dokumentacionin që do të dorëzojë shtetasja Alma Kaçi. Mbi bazën e përmbajtjes së kësaj video të incizuar nga një mini termus për mbajtjen e pijeve, video përgjues nga vet Alma Kaçi, s'pak ka çmuar se ishkrye bashkiaku ka konsumuar veprën penale të korrupsionit pasiv i të zgjedhurve vendor, ndërsa 40-vjeçarja korrupsion aktiv i të zgjedhurve vendor.